mësimi unë sot do doja që lutjen që ta drejtoj unë, do të lejoj Danieli ta drejtoj për ne. Edhe me vetë ndryshim që ndërsa Danieli lutet për Jerusalemin dhe vendin e shenjtë, le të mendojmë ta zëvendësojmë me kishën. Dhe jam i sigurt që është një nga ato lutjet që në fund mundi të themi gjithë bashkë. Amen. Vjen nga Danieli kapitulli 9 duke filluar nga vargu i 4. O Zot, Perëndia i madh edhe i mëshirshëm, që ruan beslidhjen tënde dhe dëmshurinë tënde me ata që të duan dhe respektojnë urdhërimet e tua. Ne kemi mëkatuar dhe kemi vepruar në mënyrë të çoroditur. Kemi qenë të këqij dhe u rebeluam, duke u larguar nga urdhërimet e tua dhe nga dekretet e tua. Nuk kemi dëgjuar profetët, shërbëtorët e tu, që u kanë folur në emrin tënd mbretërve tanë, krerëve tanë, etërve tanë dhe tërë popullit të vendit. O Zot, ty të përket drejtësia, por neve turpi i fytyrës, ashtu si po ndodh pikërisht sot me ne. Me ata që janë afër dhe ata që janë larg, në të tërë vendet ku na ke shpërndarë për shkak të pabesisë që kanë kryer kundër teje. O Zot, turpi i fytyrës është për ne, për krerët tanë, për drejtuesit tanë, sepse ne kemi mëkatuar kundër teje. Zotit Perëndisë tonë i përkasin mëshira edhe falja, sepse jemi rebeluar kundër tij. Ne nuk e kemi dëgjuar zërin e Zotit Perëndisë tonë për lecur sipas ligjeve të tij që na kishte vënë përpara me anë të shërbëtorëve të tij profetëve. Po, ne tërë kemi shkelur ligjin tënd, kemi marrë rrugë të keqe për të mos u bindur zërit tënd. Ndaj edhe ramin e mallkimi dhe nëma e shkruar në fjalën tënde, sepse kemi mëkatuar kundër teje. Kështu ti bërë realitet fjalët që kishe shkruar kundër nesh dhe kundër atyre që na kanë qeverisur, duke sjellë mbi ne një mirim të madh. Sepse në tërë qiellin nuk është bërë kur diçka që të ngjajë atë që ka ndodhur me ne. Siç është shkruar në fjalën tënde, e tërë kjo fatkeqësi në rami kuris, megjithatë ne nuk kemi kërkuar ty, o Zot, Perëndinë tonë. Nuk kemi kërkuar që ta kthesh nga pausia jonë dhe të kujdesemi për të vërtetën tënde. Prandaj, Zot, ti ke ruajtur këtë moment dhe e ke lejuar të mirë mbi ne, sepse ti, o Zot, je i drejtë në gjithçka që bën, ndërsa ne nuk jemi bindur zërit tënd. Dhe tani, o Zot, Perëndia ynë, që nxore popullin tënd nga skllavëria me dorë të fuqishme dhe i bërë vetes një emër të madh siç është sot. Ne kemi mëkatuar, kemi kryer vepra të liga. O Zot, sipas tërë drejtësisë sate, bëj të lutem që zemrimi yt dhe tërbimi yt largohet nga kisha jonë. Për mëkatet tona, për pavësitë tona. Ne mund të jemi objekt qortimi për tërë ata që na vajtojnë, por Zot dëgjoj lutjen tonë për gjërimet tona dhe bëj që shkëlqej për hirin tënd fytyra jote mbi ne. O Perëndia ynë, vërvesh edhe dëgjoj, hap sytë edhe shiko shkëtimet dhe vendin ku thirret me emrin tënd. Sepse ne nuk të lutemi për shkak të veprave tona të drejta, por për shkak të dëmshmërisë tënde të madhe. O Zot, dëgjoj. Zot, fal. Zot, kushtoj kujdes edhe vepro. Mos u shmang dhe për hir të vetvetes o Perëndia ime, sepse emri yt thirret mbi këtë vend, edhe mbi këtë popull. Në emrin e Jezusit. Amen. Zgjodha qëllimisht që në vend të një lutje nga të zakonshme që bëjmë, të dinim fjalën e Perëndisë që të luteshim përmes saj. Edhe siç nxita dhe gjatë studimit biblik, nëse doni vërtet një studim i cili do t'ju pasurojë jetën tuaj me Perëndinë, provoni të bëni një studim të gjitha lutjet e Biblës. Fakt, nëse do të nëse do shkruani në internet në anglisht fatkeqësisht All the Prayers of the Bible, gjitha lutjet e Biblës, do të dalë një listë e gjatë që do t'ju mbajë për një kohë të gjatë duke studiuar lutjen e njerëzve të ndryshëm. Por zgjodha këtë lutje edhe për faktin që Danieli reflekton në lutjen e tij një marrëdhënie shumë të ngushtë me Perëndinë edhe me fjalën e tij. Një marrëdhënie të cilën ne nxitemi ta kemi
me fjalën e tij. Jam I sigurt që një nga ato shakat e zakonshme që bëhet është që nëse do të kesh mundësi të hapësh qantën e një femre, do të gjesh të shumë gjëra. Dhe ndër to, ka shumë të ngjarë të gjeni një pasqyrë. Ka të ngjarë të gjeni një pasqyrë dhe jam I sigurt që e përdorni shpesh dhe bëni mirë ta përdorni. Fakt gjithë bëjmë mirë ta përdorim pasqyrën me pasqyrë. Por sot dua t'ju flas për një pasqyrë tjetër, cilën nuk është se do t'ju habis, është pasqyra e fjalës së Perëndis. Edhe ndërkohë që ishim duke punuar me Rikun dhe me tjerët në grupin organizator të takimit që u zhvilluam në Durrës, po mendoja për Jakobin dhe një nga ato gjëra që më ra në sy apo më solli vëmendjen tek libri I Jakobit kapitulli I parë, është kur Jakobi referohet fjalës së Perëndis si një pasqyrë. Që do juftoja të lexonim së bashku nga Jakobi kapitulli I parë, duke filluar nga vargu I 21. Jakobi kapitulli I parë, duke filluar nga vargu I 21. Prandaj, hidhni te çdo ngjyrësi dhe velurim fiksie, pranoni me butësi fjalën e mbjellë dhe ju, e cila mund të shpëtojë shpirtrat tuaj. Por bëhuni bërës të fjalës dhe jo vetëm dëgjues, që gënjejnë vetveten. Sepse nëse dikush është dëgjues I fjalës dhe jo bërës, ai përngjan një njeriu që vështron fytyrën e tij natyrale në çfarë? Në një pasqyrë. Ai vështron veten dhe ikën ndonjëherë dhe harron si qet. Ndërsa ai që do të përkulet për të parë në ligjin e përsosur të lirisë, edhe ngulmon në të, duke mos qenë një dëgjues harraq, por një bërës I veprës, ai do të jetë I lumtur në veprimtarinë e vet. Nëse dikush nga ju mendon se është fetar dhe nuk I vë fre gjuhës së vet, atëherë mashtron zemrën e vet. Feja e këtij është e kotë. Feja e pastër dhe e patëmet përpara Perëndis atit është kjo: të vizitosh shjetimet dhe të vejat në shkëmbimet e tyre dhe të ruash veten të panjohur nga bota. Nuk është se ishte hera e parë që ne kthehem këtij pasazhi, jam I sigurt që nuk është hera e parë që ju shkoni te ky pasazh. Por reflektoja pak në lidhje me këtë idenë e pasqyrës, edhe më kujtua një imazh të cilin jam I sigurt sa ta përmend do t'i kujtohet gjithëve. Vjen me fjalët pasqyrë, moj, si vazhdon? Moj pasqyrë. Kush është më e bukur ndër botë? Është ajo që më bëri përshtypje tek ky imazh, në fakt është imazh që më përpara se kisha menduar, po vini re çfarë ndodh. Shkon në shtriga dhe personazhi I keq në historinë e Barbardhës dhe I kërkon pasqyrës, pasqyrë, më thuaj të vërtetë. Kush është më e bukur në botë? Jam I sigurt që ajo shpresonte ti thoshte që je ti. Edhe pasqyra me shumë finesë I flet një mbretëreshe, edhe I thot, e bukur je, po ka një më të bukur se sa ty. Tani deri këtu ne e dim. Ajo që po mendoja këtë herë, se kisha menduar më përpara, është ky detaj I rëndësishëm. Shtriga nuk e bën këtë gjë një herë, por e bën disa herë. Shkon prapë tek pasqyra, I bën të njëjtën pyetje, edhe merr të njëjtën përgjigje, edhe pyes veten sa herë ne shkojmë tek fjala e Perëndis, tek pasqyra jote. Edhe ka të gjëra që nuk na pëlqen ajo pamja që na jep kjo pasqyra, kështu që shkojmë edhe një herë tjetër se ndoshta këtë herë pasqyra do ta japë një përgjigje tjetër. Do ta tregojë që jemi dikush tjetër nga ai apo ajo që jemi në vërtetë. Edhe besoj që shpesh herë edhe ne ndodhemi në këtë situatë që shiko, nuk më pëlqen kjo që thot fjala e Zotit. Ndoshta Zoti ka një fjalë tjetër, ose ndoshta kjo fjalë e shkruar këtu do të ketë një domethënie tjetër. Edhe përpiqemi të shohim fjalën e Zotit dhe të vim rreth si të jetë mundur për gjetur një mënyrë si të shmangemi asaj që fjala e Perëndis thot në mënyrë të qartë. Nuk na pëlqen përgjigja, ndaj themi sërish
Pasqyrë, më pasqyrë. Më thuaj kush jam unë me të vërtetë. Nëse jemi të ndershëm me veten, pasqyra na e ka thënë në përgjigje që pjesën e parë, që herën e parë që kemi bërë pyetje. Por ne nuk jemi gatshëm të dëgjojmë përgjigjen. Edhe kjo nuk është një tregues për pafektshmërinë e pasqyrës. Ky është një tregues për kokforcinë tonë. Është një tregues për krenarinë tonë. Është një tregues për faktin që ne nuk na pëlqen vërtet na e thonë gjërat troqe. Edhe e bukur e librit Jakobit është që Jakobi është një nga ato libra të cilat na i thotë gjërat troqe. Ose me fjalët e Korit, Jakobi është mizor dhe i pamëshirshëm. Është mizor edhe i pamëshirshëm. Sepse na e thotë në mënyrë të drejtë për drejtë, të qartë, çfarë kërkon prej nesh. Edhe nuk ka vënd që t'i shmangesh. Vish sërish edhe ta pyesësh. Pasqyrë më pasqyrë, Jakob more Jakob. Çfarë i duke thënë se nuk të kuptoj? Në fakt e bën në një mënyrë kaq të qartë. Edhe pyetja që kam unë për secilin prej nesh është kjo. A e duam vërtet fjalën e Perëndisë, respektojmë fjalën e Perëndisë aq shumë në radhë fare që ta lexojmë. Në radhë në idenë që fjala e Perëndisë është një dietë e përjetshme e jetës sonë shpirtërore. Duket qartësisht që Danieli edhe për këtë u fokusua me gjatë studimit të Biblës, thotë duke studiuar, unë kuptova nga librat se kishte ardhur koha që ne të kthehemi nga robëria. Edhe në lutjen e tij tha, Zot, unë e di që gjitha këto kanë ardhur sepse në fjalën tënde, në ligjin e Mojsiut ti kishe bërë të qartë që gjitha këto gjëra të ndodhin nëse ne nuk të ndjekim ty. Edhe pyetja për secilin prej nesh është, a është në të vërtetë fjala e Perëndisë dietë e prej dytë e jetës sonë shpirtërore? Jo një nga ato gjëra që e bëjmë kalim, e bëjmë kur kemi kohë, pa i dhënë rëndësi, por vërtet që t'jetë e rëndësishme në jetën tonë. Sepse ajo në fakt vini re në vargun e 21 ai na thotë çfarë? Na thotë që fjala e Perëndisë është në gjendje të na shpëtojë shpirtrat tanë. Por kur e bën një gjë të tillë? Kur e dëgjojmë çfarë thotë dhe kur e bëjmë atë që thotë. Pasqyrë më pasqyrë. Edhe pasqyra thotë, ky jetë. Kjo është pjesa e jetës tënde të cilën duhet ta ndryshosh. Ky është mëkati të cilin duhet ta rrëfesh. Ky është qëndrimi të cilin nuk duhet ta kesh. Kjo është mënyra se si ti jeton për lavdi të Perëndisë. Kjo është mënyra se si ti vepron për Perëndinë. Sepse shpesh ne i drejtohemi fjalës Perëndisë dhe pjesa që na prek më shumë është pjesa ku Zoti thotë mos. Edhe ne nuk na është mësuar që na thuhet mos. Ne jemi mësuar që ti kemi gjitha, kërkojmë gjitha. Por fjala e Perëndisë na thotë edhe disa gjëra që duhet t'i bëjmë. Edhe Jakobi në fakt në kapitullin 4 vargu 17 ka një nga ato vargjet më të frikshme për secilin prej nesh. Thot, ai që e di të mirën që duhet të bëjë dhe nuk e bën, çfarë? Mëkaton. Pra nuk është thjesht të mos bësh, por është edhe po kaq e rëndësishme ajo që ne bëjmë. Dhe sidomos kur e dim se çfarë duhet të bëjmë, edhe zgjedhim të mos e bëjmë. Kur e shohim të veten tonë në pasqyrën e fjalës së Perëndisë dhe i themi shikoj që në fakt nuk më pëlqen ky imazh që ka pasqyra për mua. A mund të më tregosh një fytyrë tjetër? A mund të thuash diçka që të më argëtojë më shumë? Kështu që vim tek libri i Jakobit edhe thotë që fjala e Perëndisë është një pasqyrë. Është një pasqyrë e cila na thotë në të vërtetë se kush jemi. Jam i sigurt që ju gjithë sot nuk keni ardhur këtu pa u parë në pasqyrë. Sa prej nesh në përgatitje për takuar Zotin Adhurim sot, jemi parë në pasqyrën e fjalës së Tij. Sa prej nesh shihemi rregullisht në pasqyrën e fjalës së Tij. Dhe ajo që është më e rëndësishme kur shihemi në pasqyrën e fjalës së Tij, a e bëjmë atë që thotë, apo kërkojmë arsye e justifikime se si mund edhe mund mos bëjmë atë që në fakt fjala na thotë. Që ne kemi një studim të mirë të fjalës së Perëndisë, vini re vargu 21
na kërkon diçka. Është e domosdoshme që ne të heqim çfarë? Të heqim çdo ndërsi, mbeturin ligësie. Ky është hapi i parë në një studimi efektiv të Biblës. Është hapi i parë për të lejuar këtë pasqyrë që na tregoj kush jemi në të vërtetë. Që të largojmë ndoshta mendimet shumë të larta që kemi për veten tonë, sikur ne jemi bikushim. Edhe sikur ne kemi një vlerë të jashtëzakonshme. Duke larguar këtë lloj mendimesh, duke larguar këtë lloj mëkatesh, atëherë jemi gati për hapin e dytë. Dhe cili është hapi i dytë? Ta pranojmë me butësi fjalën që është mbjellë në ne. Pra, largohemi nga mëkati dhe pranojmë fjalën. Po kjo është fjala e Perëndis. Ky është realiteti i fjalës së Perëndis për jetën time. Në këtë moment, unë shikoj që pasqyra e fjalës së Perëndis është duke më thënë se ku duhet të ndryshoj. Çfarë duhet filloj të bëj? Dhe nuk do ta pyes edhe një herë tjetër, shikoj, mos keni mendim tjetër. Mendohu edhe një herë pasqyrë. Mendohu edhe një herë se mos ke diçka tjetër. E largohesh nga e keqja dhe pranon me butësi. Po, kjo është fjala e Zotit. Është ushqimi im shpirtëror dhe unë jam i gatshëm të dëgjoj atë që fjala ka për të më thënë. Jo vetëm jam i gatshëm të dëgjoj, por shumë e rëndësishme. E besoj se këtë duhet të bëj. E besoj se kjo është e vërtetë. Çfarëdo që Perëndia është duke dashur të më thotë, është e vërtetë dhe është për jetën time. Dhe mbasi kemi hedhur te mëkatin, kemi pranuar fjalën, hapi i tretë shumë i rëndësishëm kush është? Të bëhemi bërës të fjalës. Shumë prej nesh janë njohës të mirë të fjalës. Ose do thoya janë njohës të mirë të fakteve që fjala ka. Por kam frikë që nëse e kalojmë provimin e teorisë, në provimin e praktikës ngelim. Sepse e dëgjojmë fjalën, por nuk e bëjmë atë. Është si puna e patentës, që fillimisht do shkosh bësh provimin e teorisë, dhe në qoftë se merr provimin e teorisë, hapi tjetër kush është? Të jepet një letër, thuhet tani mund të dalësh në rrugë me instruktorin dhe të bësh praktikën dhe një ditë do vishet të bësh edhe provimin e praktikës. Ne shumë prej nesh mund të jemi mirë me njohjen e Biblës e fakteve të saj. Pyetja edhe theksi i kësaj pasqyre për ne sot është sa prej nesh janë të mirë në zbatimin e saj. Sa prej nesh janë të mirë në zbatimin. A je ti dikush që e hedh te mëkatin, e pranon me butësi fjalën, dhe ajo që është më e rëndësishmja, e bën fjalën në jetën tonë. E bën fjalën në jetën tonë. Sepse nëse do të ishte kështu, do të ishte si puna e shtrirës së Borvardet, e cila vjen edhe pyet pasqyrën, më pasqyrë. Kush është më e bukur në botë? Fjala e Perëndis, o fjalë e Perëndis. Kush jam unë në të vërtetë? Edhe fjala thotë ti je. Gjërat që duhet të ndryshojmë, gjërat që duhet fillojmë, na thotë se kush jemi në të vërtetë, edhe nuk fshihemi dot pas saj. Nëse ne vit tek fjala në këtë mënyrë, kemi bërë hapin e parë. Por unë uroj që asnjë prej nesh mos vit prapë tek fjala për të thënë, shiko fjalën e Perëndis, e dëgjova një herë tjetër, e kuptova çfarë theu, shiko, mos keni një mendim tjetër për mua. Një sjellje e tillë, një karakter e tillë çfarë tregon? Që ne nuk kemi pranuar me butësi fjalën që është në ne. Që ne nuk e kemi hedhur tej ndyrësinë e mëkatit. Dhe ajo që është më e rëndësishme, nuk e besojmë vërtet fjalën e Perëndis aq sa ta zbatojmë në jetën tonë. Në vazhdim Jakobi në fakt do të thotë, shiko, çfarë do të thotë kjo në jetën e përditshme? Nëse ne do të shihemi te pasqyra e fjalës së Perëndis, edhe duke u parë pasqyrën e fjalës së Perëndis, do të marrim ta zbatojmë atë jetën tonë. Në fakt, çfarë do thoshte ishte që së pari do të vinin fre gojës tonë. Asnjë fjalë e keqe let mos dalë nga goja juaj, thot Pali tek Efesianët kapitulli 4 dhe vargu 29. Asnjë fjalë e keqe let mos dalë nga goja juaj. Por vetëm ajo që është e mirë për ndërtimin, që t'ju japi hir
atyre që e dëgjojnë. Unë personalisht e kam marrë shumë seriozisht të qeshjen e kontrollit të folurës. Edhe ju e dini që një nga vendet që të sfidohet më shumë me folur është kur je në timon. Edhe gjithë të tjerët e ngasin keq makinën, ne jemi shkëlqyshëm. Apo jo. Edhe bindja në fakt më merret më shumë i ditë ku nga goja ime doli fjala idiot. Edhe më këthyllje më i tha, pëse thë idiot? Edhe i tha që ketë të drejtë. E nga arë makinës në Tiranë, në Shqipëri, ta pasuron fjallore. Por ta pasuron me fjallet që nuk duhet të bërë. A e besën në vërtet fjallën e Perëndis? A lejone që fjallë të këqija të dalë nga goja jonë? Mund t'jenë sharje, mund t'jenë shpifje, mund t'jenë shaka me punë të kuqe, edhe tjera si këto. Sepse thot dikush që mendon se beson tek Perëndia dhe nuk i vë fre të folurës së tij, gënjen në vetë. Ose vazhdon të thotë që feja e pastër dhe patuneta përpara Perëndisë është të vizitosh jetimet dhe të vejat në shërbimet e tyre. Gjithmonë në planin e Perëndisë të vejat, jetimët, i huaj, ka patur një rol të veçantë. Pse? Të gjithë ta ishin të pambrojtur. Edhe ne kemi historitë e horrorit se çfarë kanë mësuar emigrantët shqiptarë kur kanë ikur në vende të ndryshme, por vërtet është që shpeshherë nuk është se ne jemi kaq të mirë me ato pak emigrantë që vinë në Shqipëri. Edhe nuk kemi kaq të hirshëm në vetvete për të ngritur zërin, për ta mbajtur, për të folur për ata që s'flasin dot për veten e tyre. Kur ka qenë hera e fundit kur ju e keni lejuar fjalën e Perëndisë t'ia ndryshojë jetën tuaj në mënyrë të tillë që ju të keni marrë një qëndrim për dikë që s'mund të qëndronte për veten e tij apo të saj. Për të huaj, për vejën, për jetimin. Jo vetëm thjesht të marrësh qëndrim, por pak më tutje të bësh diçka për ta. Se ndoshta derisa nuk ka kosto, jemi mirë. Në momentin që fillojmë të ketë një kost, atëherë fillojmë të stepemi. Shiko se mund ta bëjë dikush tjetër këtë gjë. Dikush që beson tek Perëndia, që beson tek fjala e Perëndisë, e ka parë veten në pasqyrën e fjalës së Perëndisë, nuk mund vijë te fjala e Perëndisë dhe thotë: "O fjalë e Perëndisë, o fjalë e Perëndisë, a mundet që ta fshish këtë pasazh?" Se ky është një pasazh i cili më mbyll për mëkat. Edhe sikur të ketë harruar në një gjë tjetër, Jakobi na jep një shprehje përmbledhëse. Një shprehje që i ka të gjitha në vetvete. Kur thotë ta ruash veten të panjohur nga bota. Ta ruash veten të shenjtë. Ta ruash veten për Perëndinë. Të dish që je shembullimi i Perëndisë në jetën e njerëzve përreth. Edhe të lejosh që drita jote të ndrisë në njerëzit përreth teje. Nëse ka në një shprehje që i përmbledh gjitha, kjo i ka gjitha brenda. A jemi ne duke jetuar jetë të shenjta për Perëndinë? Jo më larg se sa 2 ditë më parë po bisedoja me dikë që po bënte koment në lidhje me shëndetin. Edhe tha, shiko, se unë nuk jam si ky personi që po kalon këtu. Shiko, sa shëndosh ky person. Edhe i tha, shiko si është puna. Ti nuk mund ta krahasosh veten me dikë që e gjen më të shëndosh se sa vetë e thosh që jam mirë. Jam mirë sepse shikoj, unë nuk jam si këta që kalojnë. Sepse jam i sigurt që nëse shef përreth do gjesh edhe disa që janë më të dobët se sa ty. Edhe do thuash, shiko, unë mund mos jem si këta, por jam më mirë se sa këta të tjerë. Kur në fjalën e Perëndisë ne u bëm standardi i vetvetes. Perëndia thotë, jini të shenjtë, sepse unë Zoti, Perëndia juaj jam i shenjtë. Nuk thotë jini më të shenjtë se sa ky vlla apo kjo motër. Nuk thotë që shiko se jeni mirë, se jeni më të shenjtë se sa ky vlla ose ky motër. Zoti thotë,
jini të shenjtë sepse unë, Zoti, Perëndia juaj, jam i shenjtë. Pasqyrë moj pasqyrë. Kush jam unë në të vërtetë? A i qase me fjallës së Perëndis, me këtë lloj ndershmërie, edhe e lejojmë të na tregoj kush jemi, dhe ajo që është më e rëndësishme, e lejojmë që ajo të bëhet ndryshimi i jetëve tona. Unë dua t'ju nxis në qoftë se nuk e keni zakon të përditshëm tuaj, të rregull të jetës tuaj, të studioni dhe të lexoni fjalën e Perëndis. Që fjala e Perëndis të jetë dietë e përditshme për secilin prej nesh. Është e vetmja fjalë që mund të shpëtojë, është e vetmja dritë që kemi në jetën tonë, është e vetmja udhërues që Zoti na ka dhënë qartësisht edhe ne mund të shohim veten kush jemi. Kërkon që secili prej nesh të hedhë te mëkatin, ta pranojë këtë fjalë dhe mbi gjitha ta zbatojë në jetën e tij apo të saj. Nëse kjo i duket vërtet si diçka e përsëritur, më vjen keq është. Por është e përsëritur se ndoshta ende nuk e kemi bërë fjalën e Perëndis të marrë vendin që i takon në jetën e të secilit prej nesh. Ne jemi shumë kujdesshëm të ham 3 vakte në vit, disa më shumë se sa 3. Ndoshta mund të na kalojë në një vak pa ngrënë, por është e sigurt që ne ham çdo ditë. Nuk e di pse kemi krijuar bindjen që të jetosh shpirtërisht, mund t'ja dalësh në një vakt kalimtar, një të diel në javë, apo ndoshta disa ditë në javë. Që më lejoni t'ju nxis sot, të lejoni pasqyrën e fjalës së Perëndis të tregoj kush është në të vërtetë ditë për ditë, edhe mbi gjitha t'ju nxis që atë që fjala ju thotë të bëni,